është një prej destinacioneve on top të turizmit në Shqipëri dhe ka tërhequr vëmendjen e mira turistëve nga e gjithë bota. Lumi i Shalës, mrekullia e pozicionuar mes Alpeve shqiptare, është sot një prej vendeve që nuk duhet lënë pa u vizituar. Lumi i Shalës mbetet një ndër destinacionet më të preferuara turistike, dhe të udhtosh drejti është një magji më vete. Udhtimi që zgjat më parë nis pikërisht nga hyrja e hidrocentralit të Komanit, dhe më pas, por më shumë se 60 minuta, ti mund të shijosh natyrën që të ofron e gjitha kjo zonë. Nga do panorama është mahnitëse, ku ndërthur kontrastet të forta me sujrave të liqenit dhe gjelbërimit të maleve të thepisura që qëndrojnë si kuror. Shqiptar dhe të huaj bëhen bashk në këtë eksplorim ndryshe të natyrës. Jemi nga Belgjika, në lumin e Shalës erdhëm me kujt, pasi jemi duke qëndruar në liqenin e Shkodrës. Është një vend fantastik, mund të them pa frikë ngjashëm me Tajlandën. Si vjet, erdhen në Shqipëri, pasi bëm turin balkanik dhe ishte një eksperiencë e mrekullueshme. Jam prej 4 javësh në Shqipëri dhe po eksploroj Alpet. Është vend i bukur dhe vërtet po kënaqem. Kam ardhur bashkë me të dashurën dhe një çift miq, ndërsa kur të kthehem në Holand, do t'ja sugjeroj miqve të mi. Shumë prej nesh atje kanë patur një përshtypje jo të mirë për vendin tuaj, por gjërat kanë ndryshuar vitet e fundit dhe po flitet pa fund. Lumin e Shalës e zbulova përmes fotove në Instagram dhe u mahnita. Thash, dua të shkoj. Hera e parë që ndodhem këtu dhe e zbulova përmes internetit, na ka pëlqyer shumë dhe vendi duket mahnitës. Kishim shumë dëshirë të eksplorojmë Shqipërinë dhe prandaj zgjodhëm këtë vit të jemi këtu. Ja vlen. Të shumtë janë edhe shqiptarët që e kanë zbuluar për herë të parë këtë vend. Ja e para herë. Shumë i mirë kësi vend, qaqi ujin e pastër, kurse kom po. Besoj që vi, nuk është mram të herë që kom marrë këtu, kam marrë dhe pet. Por për të shkuar në lumin e Shalës nuk është e lehtë, pasi rruga e Komanit që përshkon 35 km është një tortur më vete. Që qatë rrugë dhe sa të vish këtu, thuj se nuk ka vlenë, mundi me ardhë dhe këtu. Një investim nga qeveria të ishte qenë perfekt që ta banë këton, se pushihet në media evropiane ka bo bum Shqipëria, si të mënë këtë vit, turizmi është të rritur, kurse vinë të tjetër do të rritur dhe më shumë. Et një turist i huaj ta merë gjithat rrugë dhe të vjenë këtu, ti banë 2 orë për 30 km rrugë nuk ja vlenë. E cilësuar ndryshe Tajlanda e Shqipërisë, lumi i Shalës po kthehet nga viti në vit në një prej destinacioneve më të preferuara të turistëve nga e gjithë bota. Edhe për këtë verë, duke shijuar bukuritë e natyrës dhe duke u freskuar në ujrat që burojnë nga Alpet e Shqipërisë, lumi i Shalës ka rezultuar një prej vendeve më atraktive turistike të Shqipërisë dhe që mban rekordin e turistëve në një ditë.